Për herë të parë në tenderat publike për institucionet të rëndësisë veçantë si kopshte, qerë dhe spitale, konvikte dhe burgje, duhet që përpara hapjes së procedurës të vendosen kritere të forta për cilësinë e ushqimit. Për të mos patur më mundësi abuzimi, është nënshkruar marrëveshja e bashkëpunimit ndërmjet Agjencisë së Prokurimeve Publike dhe Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Kjo me qëllim mbrojtjen dhe garantimin e sigurisë ushqimore në ndihmë të kategorive të konsumatorëve me ndjeshmëri të veçanta shëndetësore. Për ministrin e bujqësisë Niko Peleshi, nënshkrimi i këtij memorandumi është shumë i rëndësishëm pasi siguria ushqimore është nga sfidat më të mëdha që qeveria shqiptare i ka vënë qëllim vetes, duke qenë vendosur në vazhdimin dhe në fitimin e kësaj betaje të gjatë dhe shumë të vështirë. Peleshi ka përmendur edhe një rast flagrant ku një kinkaleri furnizonte me mish këto institucione, duke vënë në pikpyetje sigurinë ushqimore. Bëhet fjalë për një situatë të trashëguar as pak të këndshme. Furnizimi me mish edhe produkte tjera ushqimore i institucioneve publike, kopshte, çerdhe, shkolla, burgje, e tjera, kemi identifikuar shumë raste që kryhet nga subjekte që në fakt nuk kanë lidhje fare me manipulimin apo prodhimin e këtyre produkteve ushqimore. Kemi për shumë raste flagrante që në të kaluarën një kinkaleri, si pas regjistrimin në QKR, ka fituar tenderin e furnizimit me mish të një institucioni të caktuar. Ky bashkëpunim, kjo marrëveshje bashkëpunimi, synon pikërisht t'i verë fre nga njëra anë abuzuesve me tregtimin e këtyre llojeve produkteve, duke forcuar pra bashkëpunimin, duke instaluar një set standardesh ligjore, të cilat vetëm në qoftë se plotësohen nga subjektet, mund t'i jepet drita jeshile për të marrë pjesë në prokurim publik, në tendrat publik, pra për furnizimin me ushqime të këtyre institucioneve. Nga ana tjetër, në bazë të kësaj marrëveshje, do të ketë një shkëmbim në kohë reale të informacionit të gjithë fituesve të këtyre tendrave. Nuk dua tani të fut në merak askënd, por duhet ta them që kontrolli i AKU-s për këtë kategori subjektesh dhe operatorësh do të jetë i posaçëm. Në fund të fjalës së tij, ministri ka theksuar se krahas punës së gjithanshme për të rritur sigurinë ushqimore në Shqipëri, vëmendje e posaçme do të jetë atje ku konsumohet më tepër, pra në kopshte, qerdhe, shkolla, ku ka fëmijë, por jo vetëm.